doktor Berisha është një kënaqësi që ju kemi këtu midis nesh mos fundmi dhe që drejtësia u vendos pas 333 ditësh të shkeljet hapur të kushtetutës dhe të normave minimaliste humane Republikën e Shqipërisë. Por fundja fundi kjo është Shqipëria e Edi Ramës. Kjo është Shqipëria 12 viteve të shkretimit, të rënimit dhe të varfrimit shqiptarëve. Buxheti i shtetit të nderuar deputet, drejtues departamente, shantar, miq, në fund ditës është një instrument, është një set instrumentesh. Qëllimi është një dhe vetëm një, mirëqenia e shqiptarëve, fuqizimi i ekonomisë, rritja ekonomike gjithëpërfshirëse, e prekshme nga të tërë, fuqizimi i sipërmarrjes. Asgjë për këtyre nuk ka ndodhur. Sepse instrumenti kryesor, seti kryesor që është pikërisht buxheti i shtetit në këto 12 vite, është përdorur në mënyrën më makabër të mundshme. E tha shumë qartë doktori. Kur buxheti përdoret drejt për qytetarët, për sipërmarrje, për sektorët e ekonomisë, patëm zhvillim të Shqipërisë në vitet 2005-2013. Ishin vendi me pagat më të larta, ishin vendi me investimet e huaja direkte më të larta. Ishin vendi që luftuam varfërinë dhe reduktuam atë në maksimum. Ishin vendi që hapnin vende pune dhe ishin vetmi vend që në raportin e FMN-s të vitit 2013 ishte i vetmi vend Shqipëria e shkruar e zeza në të bardhë që i bëri ballë krizës ekonomike botërore të vitit 2008-2014. I vetmi vend i cili rezultoi me rritje pozitive ekonomike. Dhe kjo ishte jo sepse ne shpikëm rrotën, por sepse ne e përdorëm një nga instrumentat kryesor, por mos thonë më kryesori, që është buxheti, pra politikat fiskale dhe politikat e shpenzimeve, i përdorëm vetëm me një qëllim, për t'i ardhur në ndihmë dhe në mbështetje ekonomisë dhe aktorëve të saj. Ndërkohë në këto 11 vite të fundit, investimet tuaja direkte ne nuk shohim. Model ekonomik zhvillimor nuk kemi. Model ekonomik i vetëm është ai i betonit dhe i pastrimit parave të pista. I vetëmi sektor i cili lulëzon ende edhe vitin 24 në Shqipëri. Ndërkohë që sektorët e tjerë, sektorët prodhues të ekonomisë shqiptare, sektorët e tjerë të infrastrukturës, sektorët e tjerë të shërbimeve janë në krizë të thellë. Por mbi të gjitha, ai që është më tepër në krizë është sektori i bujqësisë, i cili prej 2 vitesh tashmë nuk po shikon as rritje, norm rritje, por shikon vetëm regres, dhe kjo si pasojë e braktisjes zyrtare të dy shuplakave të forta që Edi Rama dhe qeveria e tij ka dhënë sektorit bujqësisë, nga një anë duke dhënë subvencione më të ulta rajon për 11 vite dhe në anën tjetër duke shpikur një skem kriminale të diferencimit të VSH-s në hyrje ndalje që e ka rritur me kostot e fermerit shqiptar për pak të 20-30%. Dhe Bledioni e di shumë mirë dëgjë se vuan të fermerit të vetë të zonësve të dëvollit. Është i modelit cili bazohet e para dhe pisa dhe pastrimi tyra. Prandaj euro në këto vite është fuqizuar për të çdo lloj norme i arsye normale, logjike normale. Do ishte lajmë i mirë si kur leku shqiptar të fuqizohi nga zhvillimi i ekonomisë shqiptare. Por nuk ka ardhur fuqizimi i lekut shqiptar nga fuqizimi i ekonomisë shqiptare. Ka ardhur nga dyndja e miliarda eurove, të cilat sot gjenden në tregun shqiptar, të cilat sot kanë deformuar konkurencën e lirë dhe ndershme, të cilat sot kanë vrarë sipërmarrjen shqiptare, që kanë bërë të falimentojnë me dhjetra e me qindra prodhues shqiptar vetëm gjatë pranverë-verë të këtij viti, ku sot kishim lajmin zyrtar që mbi 10.000 gra kryefamiliare kryesisht kanë humbur vendin e punës vetëm gjatë këtij viti në sektorin fason prodhues. Janë paraqen hedhur në sektorin e ndërtimit duke bërë të pamundur për çiftet e reja që të kenë një stre e cila më pas shoqërohet edhe me numrin e ulët të lindjeve apo pse jo edhe me largimin e shqiptarëve dhe tyre çifteve të reja larg vendit. Ky buxhet i vitit ardhshëm është buxhet llokmash për qeveritarët dhe thrimesh për shqiptarët. Pse them buxhet thrimesh? Sepse ky është i buxhet i cili kur vjen puna për të financuar, për të kthyer mbrapsht paratë e shqiptarëve te shqiptarët, këtë që nuk e bën. Së pari duhet adresuar ky problematika dhe reklama e madhe që i bën Edi Rama dhe qeveria e tij këtij buxhetit madhështor 8.2 miliardë euro. Çdo thot 8.2 miliardë euro për buxhet madhështor. Janë para tona që na merren ne,
nga xhepi ynë, futën arkën e shtetit, me qëllimin që të na ktheheshin punë edhe mbrapsht. Dhe kur thuhet buxheti më i madh historik, do thotë që është vjedhja më e madhe historike që ne do po na bëhet nga xhepa tan. Si janë 7.6 miliardë euro direkt që do na merren me taksa dhe me tatime, direkt gjatë vitit të ardhshëm nga 1 janari deri në 31 dhjetor të 2025-s, dhe për më tepër do kemi edhe 600 milionë euro tjera që do merren me anë të instrumentit borxhi publik, borxhi do paguaj po prap ne shqiptarët, ne dhe fëmijët tan. As 100 dalë do nxjerrin qeveritar nga xhepat e shtëpisë tyre. Jan parat tona që do i marrin. Po a i kthejnë të në mbrapsh? A i kthejnë për të luftuar atë plagën më të madhe që kemi nësot që është varfëria, vitin arshëm? Jo, fatkesisht jo. Dhe tre janë shtresat që e vuen më të e për varfërin. Janë pensionistët, janë familje bendime ekonomike, janë dhe personë me aftësit kufizuar. Për njësa kjo fundit, do këtë një shindar shtes viti bugjeti vitit arshëm, kjo bugjeti madhështore. Në i shindar shtes për 164.000 personat më aftësit kufizuar, zero. Ndërkohë çmimet do bëj punë vetë, do rriten. Do varfërohen akoma dhe më tepër. Po për 62.000 familje që janë në ndihmë ekonomike, që janë 200.000 frymësot, do keni rritet pagesës tyre mujore? Të ndihmës ekonomike, zero dhe për ta. Ndërkohë, për pensionistët, do të kujtohet qeveria që në nëntor të vitit 2025 të bëj indeksimin ligjor. Indeksimi që të cili do të bëjë që muajt e partë të vitit fëjisht, për qeveria nuk e bënda, bëjë në nëntor të vitit arqëm. Ndërkohë që nga djetori që jemi sot, dhe e nëntorin tjetër për 12 muaj, pra të shpinë do t'i gryen atë gjepin e shpuar dhe pensionistit. Pra si e luftuam varfërinëve, si e luftoj e dirama varfërinë? Nuk e luftoj, për kundra zi për thelon, akoma dhe më tepër. Ndërkohë që nga merë para, më shumë se sa 2024, do nga marim më tepër para, vitin arqëman, taksëve dhe tatimeve. Ndryshoj që për arsimin apo për shëndetësin, vitin arqëm. Vitin arqëm, aju që do shkoj direkt për arsimin, pra duke zhveshu nga shpenzimet operative të luksit, që ministrat, zyrtarët, drejtorat, kanë qefti bëjnë, dhe i kanë më shumë merak, për arsimin do shkoj 2.6% e GDP-s. Dhe prap do kemi fenomene vitit arqëm të klasave bosh në zonat rurale, sepse s'ka mësues, të klasave bosh pa mësues, më falin zonat rurale, dhe do kemi të klasave me dy turne, sepse investime në arsim, në shkolla, në kopshë, në qerdhe, nuk do bëhen. Do kemi student që diplomohen nga universitetet shqiptare, por student nga cilët nuk dhe jenë të formuar e të gatshëm, pse? Sepse këj budget nuk parashikon kurikula trejnimi, këj budget nuk parashikon kurikula subvencionimi për ta, për patin 6 muajt apo vitin e partë punës tyre, për t'i futur ata për t'i integruar në vëndet e punës, për t'i integruar në tregun e punës. Kalojnë dhe shëndetësia, 2.9% për shëndetësin. I mbani mund besoj premtimet e Diramës, këtu e 12 vite më parë, të premtimit 5% GDP-së, premtimi ishte i duhurit. Dhe realisht, si arsimi, si shëndetësia shqiptare, ka nevoj për financime kurajoze, që të rrotullon rreth vlerës 5% të GDP-së. Po këto financime nuk shkojnë atje, për kundrazi. Do i marrë vetëm një projekt, koncesionin e sterilizimit, i cili ka një vendim gjykate sot, të shkallës parë, që urdhëron qeverinë shqiptare të rishikojë vlerën e kontratës koncesionare, sepse është e fryrë, tha fiktivisht, e thot gjykata. Dhe vitin aktual, 2024, kjo kontrat ka marrë 17.5 milion euro. Sa do marrë i vitin e ardhshëm? Më pak më ndoni ju, me që se gjykata është prejur? Jo, do marrë i më shumë, 19 milion euro. Për më sforë në pasaj për inceneratorin e Tiranës, që do marrë i lokmën e vetë, 12 milion euro në 2024, 13 milion euro në vitin 2025. Ndonë se ende nuk eksiston. Do të flasim për luksit qeveritare, lokmë më vete. 25 milion euro shtes për luksit qeveritare, vetëm të administratës shëndrore, të ministrive. Do të flasim për portin e Durrësit. U sqaruat është më. 98 milion euro të vit, 127 milion euro vitin arshëm, portin ri në Porto Romano. Do flasim për atë që kanë konstatuar vendimet e gjykatave ndërkombëtare, si keq menaxhimi i qeverisë shqiptare, 199 milion euro për të paguar këtë vit përveç Begetit. Begeti shumë vetë, hiku, mbaroi. Ja dhe 199 milion euro tjera vendime gjyqësore të formës prerë, të cilat janë gati për ekzekutim, të cilat kanë ardhur thjesht si pasojë e keq qeverisjes dhe të bërit punëve keq të Republikën e Shqipërisë. Pra,
Fermeri i fundit në rajon për subvencione, në Kuriz s'ke më kriminalit diferencimit të vëshës. Ato fermer që ne kemi parë që e merë qumshin dhe derdh në xhadet dhe në autostradat e Shqipëris, ato fermeri në Korçës që ne kemi parë të hedhi arkat me mollë, ato të divjakës që hedhë specin, domatën apo shelqinin, për sëri një të fenomen të ndodhë dhe vidin arqëm. Dhe kjo, sepse janë një grush njerëzish, të lidhën ngushtë me qeverinë, të cilët janë importues produkte shumë që ne dhe sot në të Shqipëri të begat në kam bërë që çdo 4 produkte që konsumojmë ne, vetëm njëra është shqiptare. Tre i kemi produkte importi, kur në njëgozit do t'ishtë tërsisht e këthyrë kjo raport me kok poshtë. Të dashë shumë që nuk duhet zjatëm shumë, pasi janë dhe kolegët drejtues departamente që do kemi fjalën e tyre. Por kjo është një budget, i cili realisht, budgeti vitit 2025, është një budget i cili shpallë besnikërinë oligarkisë, i shpallë besnikërinë tendereve pagarë, i shpallë besnikërinë lukseve, dhe i shpallë dhe zyrtarizonë për të 12 vit radhazi tradhtinë ndaj shqiptarit thjeshtë, tradhtinë ndaj individit, ndaj familjes, ndaj çifteve treja, ndaj sipërmarrjes shqiptare, tradhtinë ndaj këtij kombi. Ndaj këtë shpopullim që ka ndodhur, në vetëm një mënyrë kemi, të bëjmë çmos që të realizojmë rotacionin politik, që vetëm duke qenë gjithë bashkë, dhe me ide të qarta, me program të qartë, me liderin që kemi, me ekipin që do jetë, dhe me programin e duhur, ne kemi mundësinë të bindim shqiptarët për të bërë ndryshimin e madh, sepse ndryshe, thellë më thellë, do shkojë kriza ekonomike, sociale dhe shoqërore në vendin tonë. Ju faleminderit. Faleminderit Dori. Në vijim fjalë